E qartë. Mirë, për ta bërë më dinamike këtë bisedë dhe për të sjellë një panoramë më të qartë të sezonit turistik, pra mos mbetemi vetëm në jug, por të shkojmë pak edhe në Durrës, në plazhet e bukura të Durrësit, o kem në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment edhe zotin Blerim Nurja Norja, ndjes që është operator turistik dhe që operon në Durrës. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Euronews Albania zoti Norja. Përshëndetje, si jeni? Për ta ndoshta një pyetje hyrëse për të kuptuar se si ka qenë sezoni turistik për ju. Si ka qenë Durrësi deri në këtë moment, deri më sot? Atëherë Durrësi si çdo vit ka filluar ka pasur një rritje të turizmit, por është këtë vit ka një ndryshim sepse është ndier më shumë ardhja e turistëve tuaj. Pra janë shtuar tregje të reja dhe janë shtuar dhe po themi turistë që ne nuk i prisnim po themi në Shqipëri. Për shembull është shtuar turistët e tregut gjerman, spanjoll, biles kompani spanjolle, po themi kompani serioze spanjolle, kanë kërkuar të sjellin turistë në Shqipëri këtë vit dhe për në të ardhmen. Turistët italianë që nuk ka munguar kur Durrësit, pasi jemi dhe komshi dhe kanë shumë qef Durrësin, dhe ka një ndryshim në këtë vit në krahasim me vitet e tjera, pra është shtuar numri i turistëve tuaj dhe është po themi është ndier një po themi një rënje e turistëve vendas ose po themi turistëve rajonal që janë nga Kosova, Maqedonia, Malizi. Pra, ka pasur kërkes më të lartë nga turistët e huaj dhe është ullur, po themi, kërkesa nga turistët vëndas. Kjo krahasim me vitin e kaluar? Po, krahasim me vitin e kaluar. Pra, në të njëjtën periudhë, në qytetin e Durrësit, ka pasur një kërkes më të lartë të turistëve, po themi, të rajonit, dhe ka pasur më pak turistë tuaj. Ndërsa këtë vit, kërkesa e turistëve tuaj ka qenë aq e madhe sa nuk ka pasur dhe, po themi, vendën në për hotele për t'i akomoduar. Pra, nuk ka shumë turist nga lart... Kosova, zoti Norja. Po mirë, si e shpjegoni ju, pse e kam braktisur në thojza qytetarët atere, nga Kosova Durrësin? Historikisht kam preferuar Durrësin. Atëre, nuk është se kam braktisur, por çfarë ndodhë, për shumë që turistët nga Kosova, të ndrejtën nuk para bën, duke qenë se Durrësin e kanë afër dhe bën pushime 2 ose 3 ditore. Ndërsa kosovarët, po themi, ose shqiptarët e diasporës, të cilët jetojnë në Zvicër, Gjermani, preferojnë që të bëjnë pushime më të gjata, është një javë ose 10 ditë, dhe kjo, po themi, Durrësi është populluar, po themi, këtë periudhë nga këto lloj turistësh, për shumë shqiptarët e diasporës dhe Kosovës, dhe turistët e huaj. Në kuptova.